Malesite mbi Shkodrës u zhuan të zbardhura nga Debora mëngjesin e 29 nëntorit. Manteli i bardhë veshi Lepushën, dimri zyrtarisht katrokitur në njësinë administrative të Kelmendit, në zonën e Malesisë së Madhe ku trashësia e borës arrin nga 15 në 20 cm. Rreshtet vijojnë të bien me intensitet, tregojnë banorët atje që prej dy ditësh kanë vuajtur mungesën e energjisë elektrike. Kushtet atmosferike dhe rrjeti amortizuar bën që kjo zonë turistike të mirëpres turistët dhe vizitorët në errësirë. OSHE-ja ka arritur që vetëm të hënën të rikthejë energjinë, por sërish furnizimi nuk është i garantuar, pasi një stuhie lehtë krijon shkëputje të saj. Probleme janë paraqitur edhe me qarkullimin e mjeteve, ku për makinat e ulta këshillohet përdorimi i gomave dimërore. Vështërsi në qarkullim dhe bllokime ka patur edhe drejt pikës turistike të Thethit. Rruga e re nga qafa e Thorës deri në brendësi të fshatit është mbuluar nga Debora, duke u bërë pakalueshme për veturat. Banorët dhe punonjësit e administratës së zonave të mbrojtura kanë ndërhyrë me mjete të larta për zhbllokimin e qarkullimit, duke kryer remorkimin e automjeteve. Autoriteti rrugor që ka nevarësi këtë rrugë nuk ka marrë asnjë mas për dërgimin e fadromave atje që të bëhet pastrimi të borës. Edhe në zonën e Dukagjinit moti ekstrem me rreshje erë ka krijuar shkëputje të energjisë dhe probleme në qarkullim si pasojë e rrëshqitjeve. Duket se edhe këtë dimër turizmi malor do të vuajë pasojat jo vetëm të kapriçove të motit, por edhe dështimit të institucioneve për të marrë masa në kohë. Për te premtimeve dhe investimeve të kryera, sërish këto zona mbeten larg përmbushjes së standardeve minimale për të garantuar së paku qarkullim rrugor dhe furnizim me energji elektrike që janë në dorë të shtetit.